Kryeministri i Ukrainës ka fajsuar shërbimet e sigurisë së vendit pasi nuk mundën të ndalin dhunën në qytetin jugor të Odesës që la më shumë se 40 vdekur. Arseni Yatsenyuk tha për BBC se do të ketë një hetim të plot gjithëpërfshirës dhe të pavarur. Shumica e viktimave ishin separatistë pro-rus që humbën jetën në një zjarr në një ndërtesë. Komentet e kryeministrit erdhën pasi trupat ukrainës rrethuan fortësinë pro-ruse në lindje të Slovjanskut. Yatsenyuk tha për dhunën se personalisht fajson shërbimin e sigurimit, si dhe zyret e zbatimit të ligjit pasi nuk bën asgjë për të parandaluar këtë goditje. Ai gjithashtu fajsoi grupet pro-ruse për provokimin e trazirave. Kryeministri akuzoi Rusinë dhe protestuesit pro-rus për orkestrimin e luftës së vërtetë për të eliminuar Ukrainën dhe për të eliminuar pavarësinë e Ukrainës. Disa persona u raportuan të vrarë në përleshje në mbar Slovjanskun ditën e shtunë. Ministria e Mbrojtjes sasi një pikë kontrolli hoq brenda natës.